Gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar nga vetingu si të korruptuar apo që ja kanë mbathur nga drejtësia nga frika e vetingut, janë kthyer në avokat sekser të gjyqtarve dhe prokurorve KÇK, të cilët po shfrytëzojnë ditët që u kanë mbetur për të marrë dorën e fundit dhe për t'i pastruar më pas duke investuar në pasuri të paluajtshme. Të shkarkuarit nga vetingu dhe ata që presin për t'u shkarkuar kanë krijuar një grup me natyrë kriminale ku shtrëngojnë dhe shantazhojnë persona të ndryshëm përmes sajimit të dosjeve për t'u marrë para. Prej këtij grupi kriminal ka rënë edhe një biznesmen shqiptar me iniciale BZ me shtetësi të huaj. Sipas burimeve tepër të sigurta, ish antari i KLD-s famkeqe Astrit Haxhiallushi, shoku i Ilir Metës dhe gjinxhonit në KLD, i ka kërkuar biznesmenit 30.000 euro për t'i mbyllur një dosje që kishte sajuar kundër tij prokurori dritan Gina. Për këtë skandal i faktuar me prova është sinjalizuar SPAKU dhe ambasadat e Perëndimit në Shqipëri. Beu i pronave Astrit Haxhiallushi ka qenë antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë me në krye Ilir Metën, deri kur Këshilli u shkri nga reforma në drejtësi në fund të vitit 2018, si mbroja e korrupsionit në drejtësi. Astrit Haxhiallushi ka qenë në të njëjtën kohë edhe gjyqtari i apelit në Tiranë, shok me Gjinxhonin, Alaudin Malajin dhe Fatmira Hajdarin, ikonat e korrupsionit dhe pastrimit të parave në drejtësi. Në tetor të vitit 2019, Astrit Haxhiallushi dha dorëheqjen nga drejtësia sapo i u ngushtua laku i vetingut. Ai tha se ishte sëmur duke mashtruar kështu për të evituar përballjen me vetingun dhe daljen e detajeve rreth pasurisë së tij të paligjshme. Pasi dha dorëheqjen, Astrit Haxhiallushi u përjashtua për 15 vjet nga drejtësia, fillimisht nga KPK-ja dhe më pas nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit me vendim të formës së prerë. Megjithatë, Astrit Haxhiallushi nuk iu nda drejtësisë. Tashmë jo më si gjyqtar me çekiçin e korrupsionit në dorë, por si avokat sekret. Astrit Haxhiallushi i ka kërkuar 30.000 euro biznesmenit shqiptar me iniciale BZ për t'i mbyllur një dosje që i kishte hapur prokurori dritan Gina, i cili do të shkarkohet këtë javë nga vetingu si i korruptuar dhe i kapur nga krimi. Biznesmeni është çuditur shumë nga kjo tarifë kaq e lartë. Astrit Haxhiallushi kishte edhe një kusht tjetër. Nuk i donte parat në bankë pasi linin gjurmë, por i donte në dorë. Meqense dosja ishte një sajes për zhvatje e dritan Ginës dhe e grupit të tij, biznesmeni nuk ka pranuar pagesë jashtë sistemit bankar. Në vijim me emrat e shokëve të tjerë të grupit të Astrit Haxhiallushit dhe dritan Ginës, të shkarkuar gjithashtu nga vetingu si të korruptuar, si dhe komunikimet mes Astrit Haxhiallushit dhe biznesmenit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.